Në ditën e 10 të greve sorisë, gjendja shëndetësore e grevistëve sa vjen dhe përkeqësohet. Madje mëngjesin e sotëm, një nga grevistët, pra 60 vjeçari Ramazan Lile, është detyruar të lëjë greven e urisë për të marrë ndihmën e parë mjekësore, pasi shëndeti i tij është përkeqësuar. Ndërkohë, sa i përket ndërtesës Strekatsh, ajo vazhdon të jetë e rrethuar nga forcat policore, të cilat nuk lejojnë asnjë banor që të futet brenda sigurisht, ndërkohë që kati i tretë vazhdon të jetë i shkatruar që psoj shkatrimi, do më thënë nga 2 dit më par, ku ishte Ferdinand Caka në bashkëpunim me 4 persona që shkatroj pjesën e brëndshme dhe qatin e katit e tret. Ndërko, përsa i përket banorve të cilet janë e ditën e 10 të greve së uris, këtu në rrugën Margarita Tutulani, këta shprehen të bindur, se pavarësisht përkesime vërshëndëcor që mund të psojnë nga momentin e moment, do t'i vazhdojnë të qëndrojnë strikt dhe të sigurt kauzës e tyre për të rikthyer në banesat ku ata kanë më shumë se 50 vite që jetojnë aty. Që nga momenti kur Ferdinand Caka në bashkëpunim me 4 persona është futur dhe ka shkatruar katin e tretë të banesës Strekatshe, këtu nuk është paraqitur ndonjë organ kompetent që t'i japi një zgjidhje situatës.